momentin që po në të njëjtën kohë jemi njerëz e shohim veten se po dobësohemi në aspektin e imanit, në aspektin e besimit, në aspektin e karakterit, moralit, po ktheju natës, ktheju qiyamul lejlit, ktheju vetmimit, izolimit, në momente caktuara na duhet secili prej nesh. Hudhu hadhakum min al-uzle, po thot Omer radiallahu an, secili prej jush merreni të drejtën, hakun që ju takon nga vetmimin, nga izolimit, se keni nevojë ka pak mu izolu. Po këtë punën e izolimit duhet me kuptu si duhet, e jo me shku në ekstreme në qfare, po për fat të keq, me keq kuptime që janë bërë ajeteve, e haditheve, e shembujve të sahabve, disa me kalimin e kosë dhe pe muslimanve, e kanë zhjedhë nështë totalisht izolimin, një loj sufizmi ekstrem, një loj dhe dervishizmi dhe mbyllje në teqe, apo në gjamije dhe shka, edhe mos komunikimi me njerëzë kështu me radhë, na po vetmohemi, po mbyllemi në gjami, fale namaz në drekës, edhe shka, edhe vjen në ikindi Omer radiallahu anhu, ishe disa njerëz që e falen bashkë me te namaz në drekës, dolen levizi Omeri e muslimanet, një grupi tyre po qëndrojnë gjami, po rinë, po kthehet në ikindi, po ishe Omeri që këta njerëz nuk kanë leviz fare për i gjamisë. E falen namazin e drejkes bashku, tash edhe një këndi prapa të edhe për i shef, po pyto me radialon, që është punë e këtyre? Ta, a krikohen, krikohen në gjamiën të ndaj? Edhe për, a këta për i thujnë, këta jenë elmu të vakilin al Allah, këta jenë të mbështetur në Allah, ju kanë mbështetur Allah, këta edhe hëtë, veç dhikër, veç namaz, veç kuran, këta jenë të... E Allah, thëtë, këta nuk jenë mu të vakilin al Allah, po thëtë, këta jenë mu të vakilin al Allah. Ta thot nuk jenë të mbështetur në Allahot, po me në fjallë, këta jenë barë që ju buhen muslimanve. Kush ju shqenë këta? Kush angazhohet për ta? Këta tjetë tha, jo Allah thot, ju qenë këni të mbështetur në Allahot, jo këta. Jo kësi deni, mos na e vdis një fejnë tonë, ka thonë Omer radiallahu anhu. Muslimani nuk guxon me e vdek fejnë islame. Feja islame është e gjallë. Po e ka rëndësin kiamu lejli, e ka rëndësin dhikri, e ka rëndësi namazi, edhe po jo rasisht, ne edhe e kemi pra edhe izolimet e ndryshme, edhe vetmimet e ndryshme. Ne izolohemi edhe kur jemi në mesin e nimi njerëzve, kur e falim namaz në gjumaz, kur ne ngritemi edhe i falim i dyre qatët farës të gjumaz. Na jemi në mesin e nimive, po jemi të izolun. Në momentin ne që e ingrisim durët edhe thojmi Allahu Akbar. Në këtë moment të ne nuk jam me krejt gjematin së bashku. Në këtë moment po unë nuk jam në mesin e nimit njerëzve. Në këtë moment jam vetëm me vijen vertikale. S'kam të bëj me horizontalin fare. Në këtë moment unë jam lidh me qjellin. S'jam në tokë. A duhet kështu me qenë? A jemi kështu? Prandaj edhe kjo është izolim. Edhe në këtë moment ne jemi të izolun me Zotin tonë. Edhe jemi duke bashkëbisedu me Zotin tonë. Jo me njerëzit. Po është mas e vërtet që nga njëherë edhe kemi nevoj edhe vetë pa. Edhe jo në mesin e një, edhe jo në gjamin do shta, edhe në shpia skastit keqe, edhe në shpin ton, edhe në dhomen ton, edhe në dhomen ton edhe me pak drit, jo me indes dritat fare, po edhe na duhet ajo, momentet saktura ko pas ko, por me dit pra, me vlerësu momentin,